Nuk është që s'kom prit kur gjë, kom prit që ndoshta kthehe dikush, mi po s'kom prit që do të kthehen tre, sidomos trajneri që kom dosh, që është Rona. Edhe ka qeni në moment entuziast se do me thonë kom arrit që kom dosh. Nuk është jashtë parashikimeve të mija, unë kom prit që kom e mësu, kom e më tregu gjithçka, kom e qenë shumë e ofert edhe në fakt ashtu është. Është shumë e ofert, na jep shumë prej vetës, mundohet shumë. Kjo është edhe arsye pse ke kom gjithë edhe besoj që kom pas drejt. Po, si gjithmonë, familja vjen e para, pastaj kom pas mbështetje shumë të madhe edhe për konkurentëve, edhe për shokëve në përgjithësi, kështu që nuk kom dashur me zgjënjë kërkan, gjithë janë gëzu edhe në ndjeni mirë shumë. Kur kam marrë Tiranë, kam marrë për një vizitë thjeshtë edhe jam kthyer në Kosovë dhe ndoshta s'ka arrit me mlanë qatë shumë përshtypje se ku është kur, Tirana është shumë e madhe, ku është kur, nuk kemi përshtatë. Mirë po tash, këto kohë që kam marrë Tiranë dhe po mendoj me u zhvendosë në Tiranë, përfundimisht se për një me është qyteti ëndrave ndoshta. Ndoshta dhe eksperienca aq e mirë që e kom përjetu, më ka bo me menu kështë për Tiranën. Kronisa dhe Voice, në fakt, nuk kom mendu që bashkë në këtë mënyrë, kom e konë kaq mirë dhe Voice, e kom mendu thjesht një eksperiencë si çdo tjetër, për në fakt është diçka shumë më e madhe. Ndiçka që ndoshta më thonë mas shumë ti për nga karriera, për nga muzika, për nga njerëzit, nga gjithka. Kështu që më ka dole edhe ma shumë se që kom prit. Gjëja që më bënë ma shumë të i përshtypje është Rona, mënyrën se si silët me ne, mënyrën se si na jetë gjithka që ka, është atë që ofërt, është atë që kujdeshme në kom prit që mund të jetë bashkë kështu. Kështu që jam shumë i knaqur, nuk kam asnjë lloj ankese, asnjë lloj diçka që më thon kështu, jo, gjithçka është mirë. Kam pas frikë, do sa kam e pas shumë emocione dhe s'kam e mujt me tregu vetin. Mi po, kur e kom dëgju bendin, edhe u kanë kaq perfekt, pasi që e kuptova që është në mënyrë perfekte, më boni mundi mirë edhe më ka dhonë në energji që me u knaq të knu. Kjo u kanë edhe qëllimi i kretë kësoj meseleje. Kështu që bendi i mirë, po mendoj që përmjet atë energjin që asë mos në vendu për emocionet e jashtme, vetëm më knaqë për veti, me dhonë maksimumin, me partnerin, edhe gjithë ka tjetër. Dhe në këtë fazë, ndihem, nuk përdi, super, shumë mirë. Me thonë drejt paka shumë e kom pritë, pasi që kom mendu që kom e në qitë vajza me djemë, pasi që imi ma pak djemë, edhe kom pritë që do tjetë një vajzë, për jo pikrështë fjollë, nuk e di. Duhet me fjollën shumë mirë. Edhe jashtë duetit edhe në duet, fjolla është shumë e mirë, kalujem shumë mirë, shumë pozitive, edhe konga në u ka përshtot të dyve, kështu që mirë me ndaj. Një vajzë shumë fantastike, po e ka pozitivitetin shumë pikë të fort, mi po edhe në anën aktuale, dhe me thonë që po folin, për muzikë, notat e larta me ndaj që i kap mirë, së në përgjithsi edhe aja është instrumentiste edhe e një mirë muzikën. Është kongë shumë e fort, edhe Rona nga ka qitë të dyve për atë arsye që kemi diskat për bashkët, kemi disa gjërat njëta për atë punë edhe finalja ka me tregu vetë se cili do e kalaj. Mendoj që më ka fjetë konga mjaftë, mendoj që jam duhe shiju kongën, jam të iknu me ndjenja, këto mendoj që janë pikat e mija të forta, pasi që po jap vetën, këtë vetën. Skena është edhe Voice shumë e madhe dhe ndoshta mundet me ta dhonë një emocion që nuk mundesh me përballu edhe për veti edhe për ato e njëta që mundet me ndodhë. Kam cikë edhe majra që motrën e kam gjithmonë kra, mi po nuk përmundem Milan pa i përmend edhe shokt edhe shoqe që janë gjithmonë të mpyt si po kalon, që po ndodhë, si po kalon edhe janë shumë bështetës me një pikë. Sa nuk e kom parë menu që dhe në këtë pikë mundet me arës shosheria. Edhe konkurentët e Voice, edhe të Blindit, edhe gjithë kësh, në përgjithsi kom kriju shosheri shumë të mirë, edhe kom bështetje mjaftë, kështu që nuk du me zgjërni e kërkan. Në ndyshin në rjetët tona sociale për më shumë video, klikoni këtu.